I cili ishte pjesë edhe protestës brenda kuvendit, por edhe në atë jashtë kuvendit, pas asaj që ndodhi ku majoranca, ashtu siç pritej, me fuqinë e kartonit rrëzoi kërkesën e SPAK-ut. Çfarë do të thotë kjo për parlamentin? Ju ishit prezent, protestuat, madje ishit edhe nga ata deputet që kërkuat që të mos provokoheshet nga majoranca për ta mbyllur pa dëgjuar shumë e vërtet, pasi ka patur një skenar 24 orët e fundit të përgatitur nga majoranca dhe nga kreu i grupit parlamentar të PS-s, deputeti 0900, për të provokuar deputetët e opozitës, për të inskenuar një incident, për të patur një sherr, në mënyrë që ata të mbyllin seancën më njëherë se ju e pat që kaluan direkt në votim dhe në mënyrë që qytetarët mos kishin mundësi të dëgjonin argumentat se përse nga dita e sotme Kuvendi i Shqipërisë zyrtarisht është kthyer në një bunker dhe mburoj të korrupsionit dhe Edi Rama ka kthyer Republikën e Shqipërisë në Republikën e korrupsionit. Ato 82 vota të sotme, në të cilat në fakt aty unë do doja sinqerisht dhe këtë e them pas një kompleks të përshëndes të paktën 3 deputet të Partisë Socialiste, duke nisur nga Spiro Pali, Shera Parqe përmend emrin e Xhafës për mirën këtë rast, por dhe Blendi Gonxhan, për faktin që nuk janë bashkuar kësaj maskarade dhe këtij atentati që është bërë sot Republikës Shqipërisë, procesit të integrimit europian të vendit tonë dhe kërkesave që vijnë nga perëndimi në mënyrë specifike nga Brukseli, dhe ajo që ka ndodhur sot me 82 votat e turpit është një rast i paprecedent, është një moment reflektimi për çdo qytetar shqiptar, me apo pa parti politike, për të kuptuar se sot Edi Rama ka kaluar çdo vit kuqe, çdo limit. Nga dita e sotme, pra zyrtarisht, kabineti i kryeministrit, bashkëpunëtorët e tij kanë një imunitet veçantë për të vjedhur qytetarët. Nga sot ne nuk kemi më një prokurori speciale apo të posaçme, por kemi një prokurori të zakonshme dhe kemi një qeveri speciale, që do të thotë nga sot Edi Rama dhe bashkëpunëtorët e tij janë mbi ligjin, i kanë dhënë një mesazh të qartë të gjithë keqbërësve, të gjithë banditëve, të gjithë hajdutëve, të gjithë kleptomanëve, të gjithë atyre njerëzve të cilët ushtrojnë funksione publike dhe nuk shkojnë aty për të garantuar buxhetin e qytetarëve apo për të mirë menaxhuar buxhetin e qytetarëve, por shkojnë për t'i vjedhur qytetarët, u kanë dhënë kurajo dhe u kanë dhënë një mesazh qartë se me Edi Ramën në krye të qeverisë, çdo hajdut në Republikën e Shqipërisë ka imunitet tashmë. Kjo që ka ndodhur është tërësisht e papranueshme, nuk është e papranueshme vetëm për Partinë Demokratike. Është e papranueshme për çdo qytetar shqiptar. E keni parë që është e papranueshme edhe për deputet vet, edhe një herë po e them. Treshja, Spiro Pali, Xhafaj dhe Gonxha, sot do duhet paktën të kenë një vlerësim, pavarësisht se janë pjesë e bandës, pavarësisht se janë pjesë e keqbërësve, pa diskutim ka një moment reflektimi ku enough is enough, mjaft është mjaft. Është çmenduri kjo që ka ndodhur. Po mungesën e Ballukut, si e cilësoni? Nuk mundet të përballohet, nuk mundet ajo të përballet dhe të ballafaqohet me faktet dhe me deputetët e opozitës. Balluku kishte rastin sot që të vinte në seancë, i takonte në fillim të mbante fjalën e saj, të paraqiste argumentat e saj, të krenohej me investimet e saj, të krenohej me punën e saj 6 vite në dikasterin më të rëndësishëm në Ministrinë e Infrastrukturës, të krenohej për veprat e saj infrastrukturore dhe ti thonte qytetarëve shqiptarë sepse mendon se ajo në këtë moment do duhet të vijonte të gëzonte imunitetin dhe do duhet që të mos shkojë para drejtësisë siç e kërkon në fakt dhe organi akuzës. Por këtë nuk e bën dot. Një zëvendës kryeministre e kapur në flagrancë, e akuzuar për shpërdorimin e të paktën 1.1 miliard eurove, pra këta kanë kaluar në miliard tashmë. Ta nuk flasim më me miliona, flasim me miliard, dhe këtë standard e ka vendosur e para Balluku, sigurisht që nuk mund dal para qytetarëve, nuk mund dal para parlamentit, nuk mund dal para opozitës. Kjo që bëri Balluku pritej, dhe sigurisht pengmarrja që Balluku i ka bërë Edi Ramës nuk është vetëm në aspektin e marrëdhënies tyre personale, por ka të bëjë me faktin se në këtë aferë është për herë të parë i kapur në flagrancë drejt për drejt vet Edi Rama. Sot Edi Rama, dhe dua ta jap mesazh qartë për ata që na ndjekin, nuk ka mbrojtur Belinda Ballukun. Sot Edi Rama ka mbrojtur Edi Ramën nga prangat dhe nga drejtësia që shumë shpejt do t'i trokas edhe ati në zyrë dhe për unë për këtë jam i bindur 100%. Por, unë do të gjeja rastin t'i bëj një thirrje çdo qytetari që na ndjek, çdo qytetari shqiptar brenda dhe jashtë vendit, ta shfrytëzoj datën 22 mars. Datën në cilën ne kemi thritur protestën kombëtare që ja u garantoj do të jetë një protestë jashtëzakonisht ndryshe dhe shumë e fortë të vinë në Tiranë për t'ju bashkuar thirrjes opozitës
jo për një protestë partijake, por për një protestë pa diskutim politike, por për një protestë mbi gjitha kombëtare që bëhet për flamurin kombëtar. Nuk bëhet për flamurin e PD-s, nuk bëhet për partitë politike, bëhet për çdo qytetar shqiptar. Edi Rama çdo ditë që shkon në zyrë, çdo ditë që qëndron në zyrë, është një rrezik për sigurinë kombëtare të Shqipërisë, por mbi të gjitha për paratë publike dhe për fondet publike të qytetarëve shqiptar. Zoti Kolliçi, ju e cekët që në fillim integrimin ka pasur dy reagime sot, njëri nga Ambasada e Bashkimit Evropian dhe para seancës dhe tjetra nga Ambasada Gjermane pas seancës me një mesazh të fortë që pikërisht ndjekja penale pa kufizime është kusht për integrimin, apo cënohen po tronditen pozitat e kreut të qeverisë me ndërkombëtarët dhe apo cënohet drejt për drejt integrimi me këtë vendim? Edi Rama sot e ka shkallmuar zyrtarisht procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shiko, ne kemi vite që e themi që Edi Rama e ka pjesë të propagandës së tij dhe fasadës së tij procesin e integrimit dhe të gjithë retorikën e tij për integrimin e Shqipërisë në Europë. Pjesë e fasadës, pjesë e propagandës. Edi Rama nuk e do integrimin e Shqipërisë në Europë. Pse? Sepse një Europë e cila ka dhe Shqipërinë brenda, është një Europë e cila ka të gjithë mekanizmat e kontrollit, transparencës dhe të imponon ato standarde që kanë demokracitë funksionale në Europë. Të imponon që ti të kesh shtet të drejtës, të imponon që ti të jesh i barabartë para ligjit, si një politikan, si një qytetar, do duhet shkojnë një lloj para gjyqtarit. Dhe këtë Edi Rama nuk e do. Kryeministri më i korruptuar në Europë, kryeministri i vendit më të varfër të Europës që udhton me charter personal, kryeministri i vendit më të varfër të Europës që e pi një shishe verë 33.000 euro në vakt, sigurisht që nuk e do integrimin e Shqipërisë në Europë. Pse? Sepse ka standarde, ka kritere, ka proces monitorimi shumë të rrept nga institucionet e BE-s dhe sigurisht ai nuk mund të mbijetojë 24 orë si kryeministër në një vend ku ka demokraci funksionale dhe ka shtet të drejtës. Ndaj sot ka rënë propaganda, ka rënë farsa, ka rënë maska e Edi Ramës. Sot Edi Rama ka dalë para qytetarëve shqiptarë dhe gjithë opinionit publik vendas dhe ndërkombëtar ashtu siç është në të vërtetë, një autokrat thellësisht i korruptuar dhe më në fund sot është faktuar çdo pretendim i opozitës dhe Partisë Demokratike në veçantë gjatë gjithë këtyre viteve, jo vetëm për korrupsionin e Edi Ramës, por dhe për faktin që ai gjithçka që ka thënë dhe ka deklaruar deri më sot në raport me hapat e integrimit evropian të Shqipërisë është një propagandë, është një mashtrim, është një lloj të thuash që Edi Rama do integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, është një lloj si të pretendosh që Griselda e Erion Velia dhe Edi Ramës në 2011 ishte me të vërtetë shazan. Edhe një pyetje të fundit për ta mbyllur zoti Kolliçi, ju tha që protesta 22 marsit do të jetë më ndryshe dhe më e fortë, apo shkon opozita drejt përshkallëzimit të aksionit të saj? Opozita po shkon drejt përshkallëzimit, drejt radikalizimit të plot dhe total. Unë deklaroj edhe një herë që jam vetë i pari i gatshëm për të nisur ngujimin, grevën, gjithçka që do të kërkoj rrethanat, do të kërkojnë demokratët, do të kërkojnë qytetarët për të bërë të mundur një orë parë largimin e këtij kryeministri. Shiko, largimi i Edi Ramës sot nga zyra e kryeministrit është detyrë kombëtare. Kaq këtu mbaron çdo argument tjetër. Faleminderit. Faleminderit ju. Atëherë Neda ishim me zotin Belind Kolliçi, i cili ashtu si kurse deklaroi, paralajmëroi një radikalizim dhe intensifikim të aksionit të opozitës, duke theksuar se protesta e 22 marsit pas asaj që ndodhi do të jetë më e fortë dhe ndryshe nga të gjitha herët e tjera. E qartë. Marsit, falenderoj shumë për gjitha këto informacione që na përcolla.